Vion protesta kundër unazës së madhe, banorët nuk dalin të gjallë nga shtëpit, Basha bashkohet me qytetarët, krimi Ramës. Nga ana tjetër, kryeministri thotë se kush prek policët do të dënohet. Zbardhet dëshmia e 18 vjeçarit për plagosin e oficeres Sina Nuku, dolan protestë se do mshembin shtëpin, kapsollat i hodha te gardi jo drejt policëve, tuesit thonë se kanë video nga ana tjetër. Grupet kriminale po shkëmbejnë hashashin nga Shqipëria me heroin turke. Zbardhet dosja e rrjetit goditur në Qafan si organizua transportimi 5 kuintalve kanabis. Kryeministri propozon antarët e rinj të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë në listë edhe emri i ish-ministrit të PD-s Ridvan Bode. Kosova vuan ndërprerjen e furnizimit me energji deri në 10 orë në ditë. Banorët detyrohen të ngrohen me qymur dhe dru, por kjo sjell nivele alarmante të ndotjes së ambientit. Shikues nderuar, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin. Ora News do të vijojë menjëherë me zhvillimet kryesore. Ndalemi tek çështja e ditës. Banorët e Astirit vijuan protestën kundër shembjes së shtëpive. Mes thirrjeve për mbrojtjen e banesave, qytetarët e kësaj zone kërkuan gjithashtu edhe lirimin e personave që janë arrestuar për shkak të incidenteve që u regjistruan tek parlamenti. I pranishëm ishte edhe kreu i PD-s Lulzim Basha, i cili tha se mbështet qytetarët për mbrojtjen e pronës dhe se kryeministri Edi Rama po e keq përdor policin kundër banorëve. Banorët që preken nga projekti për ndërtimin e segmentit të unazës së madhe protestuan sërish mbrëmjen e së shtunës, të mbështetur edhe nga opozita. Ata kanë hedhur thirrje kundër qeverisë. Lulzim Basha tha se kjo që po bën Rama është barbari ndaj qytetarëve. Ky nuk është i projekt i qytetarëve të Tiranës, ky është i projekt i Agajit Surrelit. Ndaj jemi në krah këtyre banorëve, e do të vazhdojmë të jemi në krah tyre për të mbrojtur të drejtën e tyre, po për të mbrojtur po kështu dhe kushtetutën edhe ligjin. Edi Rama po keq përdor gjithçka, po keq përdor dhe policinë e shtetit, cilës duhet të bëjë një thirrje të qartë të prerë mos bëhet vegël. Policëve ju bëj thirrje mos të vendosen kundër ligjit përballë banorëve, përballë qytetarëve. Para pjesëmarrësve foli edhe një fëmijë i vogël, babai i të cilit është arrestuar gjatë protestave kundër projektit të unazës. Ai tha se donte që në 28 nëntor babai të ishte i lirë, pasi vogëlushi ka ditëlindjen. Babain tim ma kanë futur në burg. Do të doja që babai im të vinde me 28 nëntor, sepse unë e kam ditëlindjen atëherë. Banorët kërkuan lirimin e personave të arrestuar pas protestës së njëjtës. I kanë marrë padrejtësisht. Ata nuk janë kriminal dhe nuk mund quhen të arrestuar. Protestuan për të mbrojtur votrën, shtrehën që i kanë dhënë prindrit. Ditën e diel, banorët e Astirit paralajmëruan protestë përpara gjykatës së Tiranës, ku do të kërkojnë lirimin e protestuesve të arrestuar. 18 vjeçari Daniel Droda mohon të ketë qenë ai që e ka plagosur në protest policën 24 vjeçare. Gjatë marrjes në pyetje 24 orë përpara se të dalë në gjykat, ai ka pranuar se ka hedhur 3 kapsolla në protest, por asnjëra sipas tij nuk është hedhur në drejtim të uniformave të policisë. Nga ana tjetër, vetë policia deklaron se ka pamjet filmike që e vërtetojnë diçka të tillë. 18 vjeçari arrestuar për hedhjen e kapsollave që i këputën 2 gishtat oficeres së policisë Sina Nuku nuk e ka pranuar akuzën. Daniel Droba ka thënë përpara hetuesve se ka hedhur kapsolla drejt kangjellave gjatë protestës përpara parlamentit, por nuk ka dashur të dëmtojë efektivët e policisë. I riu ka shtuar se ka dalë në protest pasi shtëpia e tij ishte shënuar me kryq për t'u shembur nga projekti unazës së madhe. Po është e vërtetë që ka hedhur 3 kapsolle në protest, por jo në drejtim të policisë, por në drejtim të kangjellave. Pavarësisht deklarimeve të dhëna nga i riu në prani edhe të avokatit, grupi hetimor tha se ka pamje filmike që tregojnë se adoleshenti është autori i hedhjes së shashkës që rambi trupin e policës 24 vjeçare dhe që humbi 2 gishtat në përpjekje për ta larguar kapsollen nga qafa. Bazuar në këto prova filmike, prokuroria ka kërkuar në gjykat saktimin e masës arrest me burg për 18 vjeçarin, me akuzën e plagosjes së punonjësit të policisë. I riu ndalua nga policët pak minuta pas protestës në parlament, por ndërhyrja e banorëve dhe deputetëve e shpëtoi nga arrestimi. Daniel Droba së bashku me 6 protestues të tjerë të prangosur pas incidenteve në parlament
dalin të dielën përpara gjykatës së Tiranës për caktimin e masave të sigurisë, ndërsa prokuroria ka kërkuar për ta burg pa afat, me akuzat plagosje të rënd me dashje, organizim dhe pjesëmarrje në grumbullime dhe manifestime të palishme, prishje e rendit dhe qetësisë publike, si dhe goditje për shkak të detyrës. Kryeministri Edi Rama paralajmëron banorët e Unazës dhe opozitën se do të përballen me ligjin nëse ngren dorën mbi punojësit e policisë. Sipas kryeministrit, nëse nuk do të mbrojë mirë, Ina Nuku sot do të ishte dëshmore e policisë. Kryeministri Edi Rama e kujtoi opozitës dhe protestuesve të Astirit se do të përballen me ligjin për hedhjen e kapsollave kundrejt punojësve të policisë përpara kuvendit. Deklarata u bë gjatë prezantimit të flotës së makinave të reja të policisë së shtetit, e cila është pajisur me 134 automjete dhe 30 motor të rinj. Kryeji ekzekutivi dënoi dhunën ndaj efektives Ina Nuku, duke kujtuar që nëse nuk do të kishte reaguar në momentin e dur, sot mund të ishte mes dëshmorëve të policisë. Mund të kishte humbur jetën. Humbi gishtat sepse nuk ishte e trajnuar. U tha nga ata cilët kanë përgjegjësi drejt për drejt për nxitjen dhe për goditjen me lëndë plasëse, të cilën Kodi Penal i Republikës së Shqipërisë e dënon si krim të rëndë. Ministri i Brendshëm Sandor Leshi i kërkoi opozitës që të mbështesë policinë dhe jo të rreshtohet për krah dhënuesve të forcave të rendit. Ato duar që u ngritën kundër Ina Nukës dhe kolegëve të saj na tregojnë se verbria politike e ka për herë potencialin për të sjellë dëme. Kryeministri gjithashtu lajmëron që së shpejti në parlament do të ketë një nisëm të re për krijimin e njësisë speciale në mbrojtje të rendit dhe kundër të fortëve, ndërsa theksoi se po diskutohet edhe mundësia e krijimit të gjandarmerisë. Një forcë super speciale që do të merret në mënyrë të dedikuar me të gjithë ata që janë një besdi për komunitetet. Në asamblen e forumit rinor Eurosocialist, kryebashkiaku i Tiranës, Erion Veliaj, u bëri thirrje qytetarëve që të votojnë Partinë Socialiste edhe për Këshillin Bashkiak për të mos e kthyer bashkinë, tha ai, në një mini tepsi. Duke komentuar protestën e banorëve të Unazës Re, Veliaj tha se PS-ja mund të fitojë pas një kapsole duke punuar edhe duke respektuar kundërshtarët. Erion Veliaj nga Asamblea e Forumit Rinor Eurosocialist ka dhënë sinjale të qarta se do të jetë sërish ai kandidat për Bashkinë e Tiranës. Veliaj, duke komentuar protestën e banorëve të Unazës së Re, tha se pret një fitore spektakolare në kryeqytet në zgjedhjet lokale të 30 qershorit 2019. Jemi ne rinia kapsollave, jemi ne rinia që përlëvdohet se këputi gishtat një bashkëmoshatare. Në kaq vite civilizim, këtu ka mbritur raca jonë, që të ketë parti politike që e glorifikojnë të sjellë me zipres, që me ekipin e ri të personit, vajzës së djalit që do të shpallet fitues, dhe të tjerëve që do të jenë pjesë e shtabit, ne të kemi një fitore spektakolare në Tiranë. Fitoren spektakolare Veliaj nuk e pret vetëm për kryebashkiakun, por edhe në Këshill. Kryetare jonë e tha me drejt, ne kësa herë nuk na duhet vetëm fitore, ne na duhet një fitore absolute. Kemi nevojë që të mos e kthejmë Bashkinë e Tiranës në mini tepsira, ku ne na duhet për çdo mbledhje të Këshillit Bashkiak që të bëjmë votat. Veliaj tha se është lajm i shkëlqyer që 7 familjet e para që preken nga projekti i Unazës janë paraqitur për të marrë bonusin e qeras, ndërsa akuzoi opozitën se po bën politik, ndërkohë që nuk merr pjesë në parlament dhe Këshillin Bashkiak për të votuar nisma që shkojnë në mbështetje të qytetarëve. Një aksident i rënd ka ndodhur pas ditën e sotme në Fushkruj. 2 persona kanë humbur jetën pasi një furgon pasagjerësh ka dalë nga rruga dhe ka përfunduar në ar i përmbysur pranë fshatit Bura në njësinë administrative të Niklës. Personat që kanë humbur jetën janë identifikuar me emrat Islam Malja dhe Lindita Mjekra, ndërsa i plagosur është edhe një fëmijë. Policia ka shkuar menjëherë në vendin e ngjarjes edhe ka nisur hetime. Dyshohet fillimisht se drejtuesi i mjetit ka patur probleme shëndetësore, shka ka sjell humbjen e kontrollit të automjetit. 2 personat mendohet se kanë gjetur vdekje në vend. Më shumë se 40 punonjëse të një rrobaqepsie në Durrës kanë shfaqur shenja helmimi ndërsa ishin duke punuar. 7 prej tyre ushtruan në urgjencën e Durrësit, ndërsa 2 raste u sollën në Tiranë për trajtim më të specializuar.
Më shumë se 40 punonjëse të një rroba qepësie shfaqën shenja helmimi ndërsa ishin duke punuar në repartin e ekurosjes. 7 prej tyre u shtruan në urgjencën e spitalit në Durrës, ndërsa të tjerat u përmirësuan pasi dolu në ajër të pastër dhe morën ndihmën e parë pranë vendit të punës. Nga spitali ato treguan se pësuan gjendje të fikti njëra pas tjetrës. Primarin në mërshiment, edhe kod në vinti. To he korosa. Po, të gjithë ishe orari, mas i hangrën, po kë ishte orari punës. Në drejtori i spitalit të Durrësit theksoi se 2 nga gratë në gjendje më të rëndë u sollën në Tiranë për trajtim më të specializuar, ndërsa të tjerat u përmirësuan pasi morën ndihmën e parë aty. Momentalisht gjendja e tyre është stabile. Policia e Durrësit në njoftimin paraprak tha se shkak për helmimin është bërë rrjedhja e gazit nga një kondicioner që ishte çmontuar, por një tjetër dyshim për helmim masiv lidhet edhe me një solucion që përdoret në ekurosjen e rrobave. Megjithatë, do të jetë Inspektorati Shëndetësor Shtetëror dhe Drejtoria e Shëndetit Publik të cilët kanë marrë mostrat e analizave të punonjësve, së bashku edhe me Inspektoratin Shtetëror të Punës, të cilët kanë nisur inspektimin në rroba qepësin që gjendet në periferi të Durrësit. Pak muaj më parë, një rast i ngjashëm u paraqit edhe në një rroba qepësi në Shkozet të Durrësit. Burg pa afat për 8 arrestuarit të cilët u kapën me 580 kg marijuanë në qaftan. Gjykata e krimeve të rënda në një seancë me dyert të mbyllura ka pranuar kërkesën e prokurorisë për t'i mbajtur në qeli të gjithë anëtarët e këtij grupimi të strukturuar kriminal. Pas rreth 3 orësh në një seancë me dyert të mbyllura, gjykata e krimeve të rënda ka dhënë burg pa afat për 8 të arrestuarit në operacionin Oraka 2, të cilët akuzohen për trafik droge. Të dyshuarit që u ndalua në qaftan me 580 kg kanabis janë Aranit Bida, i cili dyshohet si drejtuesi i grupit, Arben Sristeja, Eduard Haxhi, Erando Mehmeti, Gentian Rapollari, Elvis Gjoni, Andi Qiragje dhe Leonard Demiraj. Pas seancës, avokati të akuzuarve është shprehur kundër vendimit të gjykatës, pasi sipas tij nuk i ka të zbardhura përgjimet. Preambula e kërkesës prokurorisë, gjysa e saj ishte tablo sinoptike që dyshohet që ky grup ka kryer edhe herë tjera nëpërmjet liçenit Pogradecit apo pikave kalimit kufitar. Grupi u zbulua pas përgjimeve të nisura prej tetorit. Organi akuzës hedh dyshimin se 580 kg kanabis që u sekuestruan në qaftan do të transportohej drejt Turqisë, fillimisht duke kaluar me varka nga liçeni i Orit në Maqedoni dhe më pas në Greqi me destinacion final Turqinë për ta shkëmbyer ato me heroin. Marrëveshja ishte arritur mes palëve në 30 gusht të këtij viti, kur një shtetas turk që kishte hyrë nga Kosova për në Shqipëri kishte rënë dakord për shkëmbimin e mallit. Marrëveshja mes shqiptarëve dhe turkut ishte ndërmjetësuar nga Edi Çela, i njohur si Mondi, dhe shtetasit turk, të cilët i therasin Abi. Pas marrëveshjes, Aranit Bida dhe Eduard Haxhi shkuan në Tepelen për të blerë kanabisin dhe më pas u nisën drejt Pogradecit. Mësosë për këtë trafik droge po zhvillon hetime edhe në Elbasan, Fier dhe Korçë. Policia e Vlorës ka shoqëruar disa persona, por ende nuk ka një autor apo motiv të atentatit me eksploziv ndaj biznesmenit Agrona Lushe. Hetimet janë përqendruar te konfliktet në biznes, por grupi hetimor pritet të ketë më shumë të dhëna në dosje pas këqyrjes së kamerave të sigurisë. Të paktën 12 persona u shoqëruan në lidhje me atentatin ndaj biznesmenit Agrona Lushaj të premte në Vlorë, por policia ende nuk ka një autor të dyshuar. Hetimet janë përqendruar te konfliktet për shkak të konkurrencës në biznes, pasi 48 vjeçari është pronari një guroreje në fshatin Drashovic, ndërsa në qytet sapo kishte nisur ndërtimin e një pallati, por grupi i 3 prokurorëve që ka marrë në dorë dosje nuk përjashton as motive të tjera. Për këtë, prokurorët tregohen shumë të rezervuar për shkak edhe të provave të pakta që ka në dorë. Shpërtimi i të premtes ka qenë i telekomanduar dhe mendohet se Agrona Lushaj ishte nën vëzhgim nga personat që i bën atentatin, por ekspertiza në vendngjarje duket se nuk ka siguruar prova të mjaftueshme, pasi shpërtimet me eksploziv shihin gjurmët, ndërsa edhe mjeti është nënshtruar larjes. Grupi hetimor pritet që të ketë më shumë prova në dorë pas këqyrjes së pamjeve të kamerave të sigurisë pranë lokalit, por edhe në zonat të tjera ku Agrona Lushaj ka qëndruar në 24 orët e fundit. Marrja e dëshmisë së biznesmenit dhe familjarëve të tij ka qenë e pamundur, ndërsa nga dëshmitë e punojësve të lavazhit dhe lokalit ku ndodhi ngjarja nuk ka detaje. Makina e biznesmenit shpërtheu ndërsa po dilte nga lavazhi. 48 vjeçari mbeti i dëmtuar rënd në të dyja këmbët dhe pas ndihmës së parë në Vlorë sjell në Tiranë për mjekim më të specializuar. Biznesmeni është vëllai ish drejtores së hipotekës në Vlorë, Loreta Lushaj Tozaj, ndërsa rezulton se është person pa precedent penal.
Plagoset me armë zjarri në Lushnjë Sajmir Taulau, atentati ndaj 47 vjeçarit ka ndodhur në vendin e quajtur Rotondoja e Plygut, ndërsa policia tha se personazhi i njohur në Lushnjë është qelluar me armë zjarri në lokalin e tij. Si pasojë të shtënave, policia tha se Sajmir Taulau ka marrë disa plagë, por është dërguar në spitalin e Lushnjës nën kujdesin e mjekëve dhe është jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor ka shkuar në vend ngjarje dhe po punon për zbardhjen e plotë të krimit, si dhe për identifikimin e autorëve, që besohet se janë larguar me motor në drejtim të Elbasanit. Në hyrje daljet e qytetit, policia ka ngritur pika të shumta kontrolli me qëllim kapjen e autorëve të dyshuar. Ishim me një lajm të fundit, ndërkaq që ecim më tej me edicionin informativ. Automjetet e reja të policisë së shtetit janë shpërndarë në rrethe për të vendosur në shërbim të drejtorive të policisë. Ajo që ka tërhequr vëmendjen ka qenë mbërritja e makinave të reja të forcave të rendit në Vlorë, ku efektivët e policisë kanë kryer një patrullim demonstrativ në të gjitha rrugët e qytetit. Gjatë lëvizjes, autokolona me mjetet e reja të policisë e shoqëruar edhe nga motorët ka përdorur sinjalet pamore me fenerinat ndezura, por dhe ato zanore me sirenat që tek shumë qytetarë kanë krijuar përshtypjen se në qytet kishte ndodhur ndonjë ngjarje e rëndë. Në fakt, gjithçka ka qenë një testim që strukturat e policisë kanë bërë për mjetet e reja me të cilat do të punojnë në vazhdim. Presidenti i Republikës Ilir Meta ndodhet për një vizitë në komunën e Rozhajës të malit të Zi. Kjo është era e parë që presidenti i Shqipërisë viziton këtë komunë në malin e Zi, ku banojnë shqiptarë. Banorët shqiptarë të Rozhajës dhe zonave përreth i kushtuan një pritje të ngrohtë kreut të shtetit shqiptar. Po ashtu, Meta u prit edhe nga zëvendës kryeministri i malit të Zi, Rafet Husović, ministra dhe deputet të tjerë. Meta mori pjesë i ftuar nderi në veprimtarinë tradicionale kulturore Ora e Maleve. Ai uroi shqiptarëve gjithashtu edhe festën e flamurit. Partia Demokratike ndodhet në një moment të rëndësishëm të ristrukturimit të saj, zgjedhjen e drejtuesve të rinj në rrethe. Sekretari i përgjithshëm Arben Ristani tha se ky proces që do të përmbyllet në datën 3 dhjetor është gjithëpërfshirës dhe synon ta nxjerrë këtë forcë politike të bashkuar për betejën zgjedhore të qershorit të ardhshëm. Prej datës 23 nëntor, në zbatim të urdhrit të kryetarit Lulzim Basha, të gjitha degët e Partisë Demokratike ka nisur zgjedhjet për drejtuesit e rinj, për t'i hapur rrugë mbledhjes së kuvendit kombëtar më 15 dhjetor. Nga Korça, ku të dielën do të zhvillohet procesi zgjedhor, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani tha se gara është gjithëpërfshirëse për ta nxjerrë këtë forcë të bashkuar në betejën e zgjedhjeve vendore. Është një proces gjithëpërfshirës, është një proces demokratik, është një proces i hapur, është një proces që duhet të ndodhi sepse sigurisht që e kërkon statuti i Partisë Demokratike dhe për më tepër jemi përpara zgjedhjeve lokale, të cilat me shumë mundësi mund të jenë së bashku dhe me zgjedhjet e përgjithshme, dhe Partia Demokratike nuk mund të shkojë në këto zgjedhje pa organizuar, përkundrazi do shkojë e organizuar dhe më e fortë se më përpara. Të premten, procesi i zgjedhjeve është mbyllur në disa degë të cilat nuk kanë sjellë emra të rinj, por rikonfirmime. Në Durrës u rikonfirmua si kryetar Ferdinand Xhaferi, i cili prej më shumë se një viti e drejtonte këtë degë si i komanduar. Në Kamës është rikonfirmuar Xhelal Mziu, ndërkohë pritet që si kryetar të rikonfirmohet edhe deputeti Muslim Murrizi në Lushnjë dhe Luan Baci në Fier. Në një qark tjetër të rëndësishëm, siç është Shkodra, zgjedhjet do të mbahen në datën 1 dhjetor, ndërsa pritet që postin e kryetarit ta kërkojë sërish Ramiz Çobaj. Të dielën demokratët e Korçës do të zgjedhin mes kreut aktual të degës Andrea Mano, i cili përballë ka Elvin Bregun. Në Sarand garon Hariz Mema, ish kreu i Aleancës Kuqezi, më pas kryetari PD-s, ndërsa sfidues ka Shpëtim Iliazin. Zgjedhjet për kryetarët e Partisë Demokratike në rrethe përfundojnë në datën 3 dhjetor, duke i hapur rrugë kuvendit kombëtar që voton Këshillin e më pas zgjidhet kupola drejtuese e Partisë Demokratike.
Kryeministria ka përzgjedhur 3 antarët për kandidat në Këshillin Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. 3 emrat janë Suela Popa, Edlira Luçi dhe Ridvan Bode. Ajo që bie në sy është fakti që Kryeministria ka propozuar ish-ministrin e Financave në qeverinë Berisha, ndërsa opozita bojkoton emri Bodes do të jetë në dorën e votave të socialistëve në parlament. Këshilli i Ministrave ka përzgjedhur 3 kandidaturat për antar të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. 3 emrat që janë dërguar kuvendit për miratim janë Suela Popa, Edlira Luçi dhe Ridvan Bode. Në këtë listë surprizë ka qenë propozimi i emrit të Ridvan Bodes, i cili ka mbajtur postin e ministrit të Financave në kohën e qeverisë Berisha për 8 vjet. Aktualisht Ridvan Bode është tërhequr nga politika për shkak të përjashtimit që i bëri nga lista e zgjedhjeve të vitit 2017 kryetari Lulzim Basha. Këta emra janë përzgjedhur nga një listë me 38 kandidat. Suela Popa është e njohur për publikun pasi ka mbajtur postin e drejtores së Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural, ndërsa Edlira Luçi nuk ka mbajtur poste drejtuese dhe aktualisht është shefe e Departamentit të Financës te Fakulteti i Ekonomisë në Universitetin e Tiranës. Antarët e Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë zgjidhen nga Kuvendi i Shqipërisë dhe ushtrojnë këtë funksion për një mandat 7 vjeçar me të drejtë rizgjedhjeje. Pavarësisht për zgjedhjes nga kryeministri, kandidaturat për antar në Këshillin Mbikëqyrës kalojnë për votim në parlament, ndërkohë që opozita bojkoton parlamentin. Pritet që emri i ish-ministrit demokrat të marrë vetëm vota nga mazhoranca socialiste. Për shkak të mungesës së korumit, pasi 6 antar të Këshillit Mbikëqyrës ju ka mbaruar mandati, Banka e Shqipërisë nuk ka zhvilluar 2 mbledhjet e fundit dhe nuk ka marrë asnjë vendim. Tashmë pritet edhe përzgjedhja e 3 kandidaturave nga kuvendi për të plotësuar vakancat. Kreu i Komisionit të Ekonomisë Erion Brançe ka bërë të ditur se janë ende në fazën e përzgjedhjes së emrave.